Miq, kam u thurë sot nga Tirana për të ardhur këtu në Shëngjergj. Në Shëngjergj për të zbuluar sekretet e mullirit me ujë që bluan drithra. Mulliri me ujë i usta Hasan Skukus ose Disha ndryshe, nga familja e tij, është i vetmi mulli që ka qëndruar ose që jeton përsëri në Shëngjergj, nga 17 të tillë që ka pasur dikur. Një profesion, një zanat në zhduke pra, edhe vetë objekti mullirit është në zhduke. Për këtu e gjejmë mrekullisht të mbajtur ende, ja ku është mulliri, nga përsëris Hasan Skuka. Kam përshtypjen që dialogu me të do na zbuloj shumë gjëra në lidhje me zanatin e mullixhiut. Më ndiqni lutem, faleminderit. Hej, mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Si je? Me gruaj sepse jemi akoma në kohën e pandemisë, jemi akoma. Sa ti bën? Si je usta Hasani? Mirë. Me shëndet? Jo. Bash mirë me shëndet. Hajt, kalon. Dhe familja si është? Mirë. Okej. Pjesë jetës sonde sot është edhe mulliri. Po. Një mulli i vjetër me sa diu. Po, kjo mullini ka qenë qysh para sa kosh, qysh kur ka qenë një zia, po. Po. Unë kom të shgume nga gjyshi, së gjyshi, për shemë se e kom pas ke shpia, Sibër. Kurse këtu e kom ble në kohë kooperativës. Dëgjoj këtu edhe shoh edhe ujin. Shkoj dhe shohim. Si, edhe vera si vjet neve nuk na ka farë vërzu. Nuk ka shumë ujë. Nuk ka shumë ujë dhe nuk ka ra shinat. Edhe shinat e kanë kryu këtë se burimet kanë shteru. Nga vjen këj uj i dashur Hasan? Nga cilët burime vjen? Këj vjen nga Gura Hoxha Sipër, Skrep. Po, në Skrep, po. Po. E kuptova. A, shto më lidhën dy degzime, se anë i tjetër nga Lagja këti Kasal. A, shto. Bashkojnë ta dy burime që vje këj uj këtu. Këj është uj që në sot. Po të kise ra shina, dhe ishte super fuqi uj. Furnisohet lumi e zënë me këta ujnët që më lidhën të. E kuptove, e kuptove. Në fatë kështi e natyrë, se për të kishe rashina, ti edhe unë nuk e kaloshim dëpë të. Se hozët presjoni ujtë ati poshtë. Le e për ujtë e maton lumi dhe ishte i frimë me ujtë. E kuptove. Ne, po të ashti, desh lumi e ti, desh tu, s'ka, kja, kja ka njëllë. Atere, usta Hasanit të të pyës lutem, sa vjetë ke që punon dhe jeton bashkë me mullirin? Bashkë me mullin 20 vjetë tush. 20 vjetë? Pa. Tani, unë do t'i lutesha shumë, usta Hasani që së bashku me kamerën, ne të hymë brëndën e mulli. Pa. Duam të shohim se si usta Hasani bluan misrin, bluan drithin, për të cilin ka nevoj shumë banorët e kësaj zone. Sepse ka akoma njerëz që e duan mullirin, që e bluan këtu pra misrin, dhe që e katuin shpitë të tyre, bukën e misrit, bukën e grurit. Po, ndoshtë edhe thekrën, ndoshtë edhe thekrën. Po, të gjitha, oke. Të mirë pras. Faleminderit.